Vetëm. Në Bachelor mbajnë profilin ushtarak, meqense kuotat janë tërësisht dedikuara për shtabin e përgjithshëm dhe për forcat e armatosura, kurse në ciklin master është komplet e kundërta. Është civil, thonë thonjza, meqense duhet kuptuar më thjesht, i hapur dhe sidomos i puntuar për tregun e punës. Pra të kuptojmë se çfarë kërkon tregu i punës, për te atyre çfarë kërkojnë forcat e armatosura dhe të gjitha po themi institucionet që janë varësitë të Ministrisë së Mbrojtjes, për të kalojmë tutje. Të kuptojnë çfarë është tregu i punës, çfarë kërkon administrata publike, cilat janë ato komponent kryesor kyç në të cilën ne duhet ndërtoj programin ton dhe në përbas të kësaj nisme kemi ofruar dhe programe të cilat sapo përmenda. Pra, janë në dy qasje të dy ciklet të studimit ku gërshetohet në ikra Bachelor studimi ushtarak i Mirfield, i gërshetuar edhe me studimet po themi speciale siç kundërsht rasti i IT-s apo rasti i marrëdhënieve ndërkombëtare apo shkencës së komunikimit, ndërsa profili master është komplet i hapur. Është i thirrur dhe i hapur për gjithë ata studentë të cilët kanë mbaruar një bachelor në brenda vendit apo jashtë vendit dhe interesohen për të vazhduar ciklin e radhës studimit. Studentët që përfundojnë me rezultate të larta kanë mundësi të punësojnë në forcat e armatosura, pra ka hapësirë gjithmonë? Patjetër, kjo është pika lisë më pas që ne na bën krenar. Çfarë do të them me këtë? Do të them që në të treja masave të cilat ne kemi aktiv, nuk janë hartuar dhe lançuar vetë për të plotësuar një ofertë akademike. Jo, për tek kësaj, ne na lind nevoja që të kemi ekspert fushave konkreteve të cilat ne po kemi lançuar këto mastere dhe potencial për të punësuar pranë Ministrisë së Mbrojtjes dhe gjithë institucioneve në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, sikundër të shtabit të forcave të armatosura, për shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura. Thënë kjo duket edhe fenomenin në të cilën ne po ecim tregu i punës, pra tashmë ne jemi në dieni që tregu i punës ka ofertë, pra ka kërkesë shumë të lartë për sa i përket sidomos profileve në IT apo dhe profileve në shkencë omane siç është rasti i sigurisë dhe politikë ndërkombëtare. Dhe kjo na bën krenar që ne jo vetëm që të furnizojmë tregun e punës me këta lloj ekspertësh, por gjithashtu të mbulojmë dhe kapacitetet tona që na kërkojnë për institucionin ku ne punojmë dhe bashkërendojmë aktivitetin tonë. Ndërkohë, një tjetër pyetje që kam edhe në sensin në formën e kuriozitetit, sa janë kuotat për master, për që keni në degët master? Nga 25 kuota për secilin master. Pra 25 kuota për masterin profesional, 25 kuota për masterin shkencor në siguri kibernetike, më falin, masterin shkencor në siguri dhe politikë ndërkombëtare dhe 25 kuota në masterin shkencor në shkenca kompjuterike dhe inteligjencë artificiale. Pra është bërë një ndarje uniforme, po themi, e kuotave për të qenë të barabartë për atë çfarë ne ofrojmë konkretisht nëpërmjet ofertës tonë akademike. Ndërkohë, krahasimi me vitin e kaluar për master, pra ka qenë në cilat kuota? Shikoj që ka një përqindje shumë të lartë me studentë, kam shënuar ju duhet jeni të parët në rang republike me aplikime për bachelor gjithmonë, po për master si para qytetit. Për master ne krahasimi me vitet e kaluara. Deri vitin akademik 2023-2024 ofronin vetëm një master profesional që ishte i sigurisë kibernetike, ku si vjet ai është master për vitin e 4 të radhës, pra për herë të katërt. Trendi i këtij masteri ka qenë rritës nga viti në vit. Pra nga viti 2021-22 që është hapur si master i parë, duke vazhduar në vitet pasardhëse në trendin rritës të tyre dhe të pranimeve që kanë pas. Nisur